sepse shigjetarët janë në një vit shumë të mirë, në një vit shumë produktiv, në një vit lirie, por Saturni i ndryshon pak planet. Saturni i bën të përqendrohen në shtëpi, në familje, në krijimin e një familje, ndoshta me shtimin e një pjesëtari të ri, pra mund të bëhen prindër,